ora 12. Po dëgjoni lajmet e mesditës në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Rama përfundon vizitën në Kosovë, pa takim me Kurtin pas ditë takot në Vučići në Beograd. Njësit e rëthanave politike vlerësojnë marveshjet Kosovë-Shqipëri, kërkojnë zbatimin e tyre në praktik. Për 6 muaj ATK mblodhi 423 milion euro, 19% më shumë se në vitin e kaluar. Moti sot kryesisht me diell, temperatura më e lartë 27 gradë Celsius. Përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin e lajmeve të mesditës. Unë jam Ajlinda Dodo, operator në transmetin Masrid Dëmaku, ndërsa redaktori i edicionit Bajram Lani. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka përfunduar sot vizitën në Kosovë në kuadër të turit ballkanik në funksion të përgatitjeve të samitit për procesin e Berlinit që mbahet në Tiranë në muajin tetor. Në një postim në Facebook ai ka përshëndetur krejt Kosovën gjatë ditës. Rama u prit nga presidenti Avjosa Osmani dhe kryeparlamentari Glauko Njufca, por jo dhe nga kryeministri Albin Kurti. Ky i fundit ka refuzuar të takohet me Ramën pasi ka thënë se takohet vetëm në mbledhje të përbashkët të dy qeverive, e cila siç ka thënë Kurti u anulua pa arsye. Pa u takuar me homologun e tij kosovar, Rama sot është nisur për në Bosnjë-Hercegovinë. Gjatë ditës do të qëndrojë edhe në Malë të Zi, ndërsa në mbrëmje do të qëndrojë në Beograd. Ku në orën 19:30 do të pritet në takim nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, me cilin pritet të dalë edhe në konferencë për media. Qeveria e Kosovës dhe ajo e Shqipërisë nënshkruan dje 13 marrëveshje dhe memorandume që pritej të nënshkrueshin në mbledhjen e dy qeverive që u anulua me 13 qershor. Njohës të zhvillimeve politike vlerësojnë se nënshkrimi marrëveshjeve është një hap i mirë, por që duhet pasohet edhe me zbatimin e tyre në praktik. Pajtim Çuni. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk e takoi dje kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama si pasoj e ftohjes së raporteve mes tyre, veç mas pasi Rama anuloi një anshëm mbajtjen e mbledhjes së dy qeverive në Gjakov, marrëveshja që pritej të nënshkrueshin më 14 qershor, u nënshkrua dje nga autoritetet në Shqipëri, ndërsa pasoi nënshkrimi i tyre edhe nga autoritetet e Kosovës. Njohës të marrëdhënieve ndërkombëtare dhe zhvillimeve politike i vlerësojnë si pozitive nënshkrimin e 13 marveshjeve nga ana e Shqipërisë dhe Kosovës. Profesori universitar Dritor Arifi tha për Radio Kosovën se më me rëndësi se nënshkrimi i marveshjeve është zbatimi i tyre në praktik. Është shumë me rëndësi që të marveshje u nënshkruan, duhet vazhdimisht të punohet në përmirësimin dhe mirëqenjen e jetës së qytetarëve andej dhe këndej kufirit. Tash duke i parë raportit i Shqipërisë të Kosovës respektivisht të dy kryeministrave, pavarësisht se marveshje do të nënshkruajmë, unë bështit do të besoj që mund të marveshje po themi të Politologja Arta Tahiri Beqa ndërkaq tha se marë për bazë anulimin e një anshëm të mbledhjes së dy qeverive nga kryeministri Rama, nënshkrimi marrëveshjeve dje është një hap i mirë. Këto marrëveshje janë jashtëzakonisht të rëndësishme sepse sado që mund të duken simbolike, ato po ndikojnë në jetën e përditshme apo në punët administrative që mund të kenë qytetarët e Republikës së Kosovës të Shqipërisë anasjellës për punët e tyre ose aktivitetet politike, ekonomike, sigurisht edhe ato të Gjithmonë këto takime kanë lehtësuar procedurat që është dashur të ndjekin në mënyrë burokratike në të kaluarën. Pas nënshkrimit të marrëveshjeve këto të enjtë, qeveria e Kosovës ka njoftuar se për 2 vjet në 2 mbledhjet e shkuara janë nënshkruar 41 marrëveshje qeveritare, ndërministrore e ndërinstitucionale. Që nga fundi muaj qërshor, Kosova dhe zyrtarisht është nën masa nga ana BE-s, por dhe më herët, Kosova ishte përjashtuar nga Defender 23 si mjet në dëshkimi për tensionet në veri. Ndërsa Gjermania ka konfirmuar se ka ullur bashkëpunimin në siguri, e ndërsa është shtyrë në shkrimi programit Evropës Digitale që kap një shifër prej 7.5 miliard euro për Balkanin përëndimor. Kjo po konsiderohet rrezikshme nga njohësit e sigurisë. Merim e Tajrukaj. Gjermania ka vendosur masa ndaj Kosovës në fushën e sigurisë duke ndërprerë çdo bashkëpunim bilateral me Kosovën deri në depërshkallëzimin e gjendjes në veri të vendit. Anëtari i Komisionit për Siguri, deputeti Hisen Berisha, vlerëson se me masat e ndërmarra nga SBA-t dhe Gjermania, forca e sigurisë së Kosovës po rrezikon të humbë stabilitetin. Ai tha se FSK-ja për shkak të politikave të gabuara është dënuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për mos blerjen e armatimit nga SBA-t përmes programit FMS. Sipas tij,
edhe përjashtimin nga Defender Europe 2023 dhe mos certifikimi kapaciteteve të para në këmbësori, pajisje dhe armatime e dëmtojnë efikasitetin e forcës së sigurisë të Kosovës. Këto sanksione kuptohet edhe opsojnë efikasitetin e FSK-s në fushë veprimin ushtarak, ashtu edhe në stërvitjet e soja ushtarake. Mungesa e armatime për një ushtri është çështje alarmante për një shtet, prandaj mendoj se sanksionet do të dëmtojnë shumë strukturën e FSK-s, edhe në procesin e rekrutimit të pjesëtarëve të rinj, edhe në pjesëmarrjen në aktivitetet përbashkëta me shtetet e qinit të rajonit dhe në operacionet e mbështetjes së paqes, për të cilën edhe ka kapacitetet edhe ka në kuadër të misionit. Berisha tha se për të shmangur këto sanksione, leadershipi i vendit duhet të reflektojë në veçanti, presidentja duhet të ndërmarrë veprime për të ndalur këtë proces të sanksioneve ndaj Kosovës dhe izolimit të vendit, ku dëmin më të madh po e pëson forca e sigurisë së Kosovës si komponent kyçe e sektorit të sigurisë dhe mbrojtjes. Ndërsa eksperti i sigurisë Drizan Shala tha për Radio Kosovën se ndërprerja dhe anulimi i programeve nga Gjermania për mbështetje të FSK-s e penalizon mbarvajtjen e FSK-s në realizim e planit 10 vjeçar të transformimit që përfundon me 2028. Dhe në rast kemi sanksionet të tira qoft edhe në furnizim në armatim dhe bështetit të tira logistikë, unë mendoj që kjetë do të penalizë dhe do të kryo një regres në avancimin e fysikës drejt që dhjim të tërë për të qenë pjesë përgjëse e partneritetit për paqe dhe një kësit për të hynë në kuadrët e NATO. Ndryshe, qeveria Kosovës ka pasur disa qëndrime në lidhje me këto masa, duke i cilësuar si të pakuptimta, të padrejta, i ofer e të rrezikshme. Ambasada SBA-s në Prishtinë ka organizuar pritje për përvjetorin e shpalljes së pavarësisë së Shteteve të Bashkuara. Ambasadori Jeffrey Hovenier, përveç historisë së shtetësisë amerikane, ka përsëritur një paragraf të deklaratës së pavarësisë së Kosovës, ku thuhet se Kosova është shtet demokratik, laik dhe multietnik. Ai me këtë rast ka thënë se shteti i tij do të mbrojë dhe promovojë të drejtat e të gjitha komuniteteve në Kosovë. Në këtë solemnitet morën pjesë presidenti Avjosa Osmani, kryeparlamentari Glauko Njufca, kryeministri Albin Kurti e personalitete politike e publike të vendit. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio. Tre persona kanë humbur jetën brenda 24 orëve të fundit në tri aksidente trafiku të ndara, thuhet në raport të 24 orësh të policisë së Kosovës. Aksidentet fatale kanë ndodhur në Podujev, Prizren dhe Klin. Të dhënat e policisë tregojnë se përveç tri viktimave të lënduar në këto aksidente kanë mbetur dhe 25 persona. Në 6 mujorin e partë të këtij viti, administrata tatimore e Kosovës ka shënuar rritjet e të hyrave prej 19% krahasuar me vitin në paraprak. Të hyrat për këtë periud janë mbi 423 milion euro. Kështu tha drejtori ATK-s Ilir Murtezaj në një konferencë për media ku foli lidhur me detajet e projekteve të reja, arritjet dhe planifikimet për të ardhmen. Ardiana Ajzeri. Edhe përkundër sfidave, administrata tatimore e Kosovës në 6 mujorin e partë e këtij viti ka shënuar rritje prej 19% krahasuar me vitet e kaluara. Drejtori i administratës tatimore të Kosovës Ilir Murtezaj tha se në këtë periudhë kohore ATK-ja ka arritur të hyra mbi 423 milion euro. Në 6 mujorin e partë të këtij viti ATK ka arritur të inkasojë mbi 423 milion euro, që do të thotë rritje për 68 milion euro apo 19%. Ky sukses është rezultat i përpjekjeve të përbashkëta dhe bashkëpunimit me tatim pagus dhe aktere të relevant në fushën ekonomisë dhe të financave. Për kundër sfidat të mba, ATK do të angazhohet që të vazhdoj me rritin efikasitetin në luftim të informalitetit. Murteza i shtoj se pas reformës që është bërë dhe rritje se përgjësis, ATK-ja ka rritur t'i ullë borgjët. Po, viteve të fundit, duke referua dhe reformës së madhe të zhvilluar në vitin 2020, jemi duke shënuar progres edhe në këtë indikator. Tanime, mund të shihet do të thotë që ATK-ja gjatë kësaj periudhe do të thotë ka rritur që nëse shihni në përse cilin vetë ka shënuar progres duke rritur pothuajse dy fishin raport në vitet para fillimit të reformës në inkasim të borxheve. Sa i përket kategorisë së këngëtarëve, ai tha se është shënuar rritje qarkullimit dhe rritje pagesës statimeve prej 100%. Ndër të tjera, Murteza i shtoi se është shumë e rëndësishme rritja e vendisimit të qytetarëve për raportimin e bizneseve dhe pagesat e tatimeve, ndërsa paralajmëroi rritje të inspektimeve. Në kohën kur në Kosovën bashkëdhëtarët Komuna Prishtinës njoftoi se deri me 1 shtator sportilet e gjendjes civile do të punojnë me orar më të zgjatur e po ashtu edhe ditëve të shtuna. Nga hëna deri të premten do të punohet me orarin nga 8 deri në orën 17:00, ndërkaq të shtunave do të punohet me orarin 9:12. Orari do të vlejë për sportilet e gjendjes civile që gjenden në objektin e komunës së vjetër, thuhet në njoftim.
Mbi 300 student vendor dhe ndërkombëtar po vazhdojnë ligjëratat dhe aktivitetet e tyre në 14 kurse në edicionin e 22 të Universitetit të Veror ndërkombëtar të Prishtinës. Këtë vit sipas drejtuesve të universitetit ka një interesim të madh të profesorëve për çim pjesë e këtij universiteti. Lajme nga bota. Kombet të bashkuara për sërritën thirjet për dërgimin e një forcë të huaj në Haiti, shefi OKB-s Antonio Guterres tha se kjo forcë do të ndihmon të policinë që të mposhtë bandat armatosura që nga vrasja presidentit para dy vjetësh. Haiti është shëndruar në njërën prej krizave më të mëdha humanitare në botë. Gjulie Regja. Duke e përshkruar si një kriz gati të haruar, shefi OKB-s për sëriti apelin për ndihmë urgjente për Haitin, Antonio Guterres foli për kushtet e tmerrshme humanitare dhe brutalitetin e bandave që vrasin, dhunojnë apo kontrollojnë qasjen e banorve në ushqime dhe kujdesin shëndetësor. Gati gjysma e popullsisë ka nevojë për asistencë humanitare. Për t'i dhënë në fund kësaj gjendje, ai përsëriti thirrjet për vendet anëtare të OKB-s që të dërgojnë një forcë të sigurisë. We are not calling for a military or political mission of the United Nations. Nuk po bëjmë thirrje për mision ushtarak ose politik të OKB-s, por një forcë sigurie vendosur nga vendet anëtare që do të punojë krah policisë së Haitit për të mposhtur e shpërbër bandat dhe për të rivendosur sigurinë, tha Guterres pas vizitës në Port-au-Prince. Disa vende përfshirë SBA-n dhe Kanadan kanë thënë se po zhvillohen diskutime, por Guterres kërkoi veprime të menjëhershme. There can be no lasting and inclusive political solution. Nuk mund të ketë zgjidhje të qëndrueshme dhe gjithëpërfshirëse politike pa përmirësim drastik të gjendjes së sigurisë, vlerësoi shefi i OKB-s. Në Haiti nuk janë mbajtur zgjedhje që nga viti 2016, kryeministri aktual Ariel Henry ishte emëruar vetëm 2 javë para vrasjes së presidentit Jovenel Moïse. Sot mbushën 2 vjet nga vrasja e presidentit, ndërsa legitimiteti i ministrit ende vihet në pikpyetje. Parashikimi i motit. Në Kosovë sot mban në mot me diell dhe vranësira kalimtare, temperatura më e lartë pritet të arrijë në 27 gradë Celsius. Të nderuar dëgjues, ishin këto të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion lajmësh. Faleminderit për vëmendjen.